Suria, El Buruj, Mekase, 22 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Për qiellin me yjesi, për ditën e premtuar, për dëshmitarin edhe për atë që dëshmohet. Mallkuar qofshin njerëzit e hendekut, zjarrit të ushqyer me lëndë djegëse, kur rinin ulur rreth tij, duke dëshmuar atë që po i bënin besimtarve. Ata i munduan besimtarët, vetëm se këta i besuan Allahut, të plot fuqishmit, të denjit për çdo lavd, të cilit i përket pushteti i qijeve dhe i tokës, dhe që është dëshmitar i çdo gjëje. Pa dyshim, ata që i përndjekin besimtarët dhe besimtaret e nuk pendohen, i pret dënimi i xhehenemit dhe dënimi me djegje. Kurse për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, do të ketë kopshte në për të cilët rrjedhin lumenj. Kjo është fitorja madhështore. Vërtet, ndëshkimi i Zotit tënd është i ashpër. Vërtet, ai e zëfill krijimin dhe e përsërit atë. Ai është falesi i madh, i dhëmshuri, zotëruesi i fronit të lavdishëm, vepruesi i gjithçkaje që dëshiron. A e ke dëgjuar ndodhin e ushtrive të faraonit dhe të fisit Themud? E me gjitha të, ata që nuk besojnë, vazhdojnë të quajnë atë Kuranin të rem, ndonë se Allahu është pastyre e i ka nën kontrol. Për kundrazi, ai është një Kuran i lavdishëm në pllakën e ruajtur mirë, Leuhi Mahfudh.